mendose, unë e jopja jam. Jam 100% ze shkane, hapin nuk e ndaj. 100% ze shkane, nuk e thore. 100% ku që odeshtë të thoshtë. U përqeo që asaj bukur që është, që arrit vishka. Malëngjeve, si gjithmonë malëngjeve. Anyways, mi mërëma të gjithre ju që në ndishti nga të shtetë kontinent e kësaj botë, të shpuar, të razuar dhe të dalgëzuar. Të dalgëzuar, si do mod, me që jemi periudhë për mbytjesh, mire thore. Dalgëzimet mire, po brendin ku e kjo, pse veti sot? Po pra, brendin ku është me gitarën e tij. A mërën tika që ju mori mali për brendin juve. Po, jo. Brendit para dy javësh ju prish kitarë, thoni, dakor? Tani është prishur dhe vet. Jo, çka kuptimi më fal. Në të tëra kuptimet. Po gjithsesi, mos u shqetësoni çuna se do të kthehet përsëri shumë shpejt për të shoqëruar mua dhe me vallëzimin tim të zëri tim të ëmël shumë. Po gjëra që e pyetur, mezi po presim o profesor. Komplimenti një për këmishën e shtrëmër që ke veshur. Se se shtrëmër është modeli kështu. Ja ka çika djathtas. Po pse është viza andejo? Është modeli çuna rëndsi kaq që un jam Terezi, kaq. Nëse edhe po nuk u kthye brendin na plasi. Po ta çkemë brendin tash. Po le të harruam brendin. Kështu që le të gëzojmë tani sepse sot çuna kemi një fest shumë të veçantë. Çka ka? Dita kombëtare e përqafoi hidraulikun çuna. E përqafoi hidraulikun. Yes, yes. Çka dëgjoj e përqafoi hidraulikun. Çka kështu si fest për gratë më shumë kjo profesor. Hidraulike ka apo vetëm hidraulikun? Në fakt dua hidraulike plak nuk kam parë ndonjëherë fare. E kam kërkuar gjithë jetën time. Gratë që dhon ju kërkojnë barazinë punë vetëm kur bëhet fjalë për punë zyre vëlla, jo për kështu punësh me dorë, me artizanat. Në luftë gjinore ti apo kjo? Ishte festë për qafimin e hidraulikut, mos na fut në këto ujëra. Çfarë lloj feste që nga kjo pse u dashka për qafuar një hidrauliku, për çfarë arsye? Duhem për qafuar më çuna se është bërë shumë keq për hidraulik. Po në fakt. Kështu që po gjetet një hidraulik për qafoje fort dhe mos e lër tiki se nuk i dihet kur të bëjmë rastin. Prandaj duhet të qafuar. Ja specie në shtukje të gjithë këta. Tani është bërë keq për të gjithë, me thënë drejtën. Indeed. Po pra, s'ka më zanaçinjo edhe elektricistët janë rralluar shumë. Për qafuar me radhë gjithë infermier, doktor. Po. Ti ke gjithë jetën për qafim, ha? Të drejtë keni, të drejtë, na imuri emi grimi të gjithë më zotën, na imuri emi grimi. Kjo plagë e rëndë shoqërisë tonë po shkreton Shqipërinë komplet. Në vërtetë është po. Po paktën kemi qeverinë që po përpiqet fort për të zgjidhur si problem këtë. Vërtetë, pse çfarë po bën qeveria? Po përpiqet ndaloj emigrimin. Jo, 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 po përpiqet të marr vot aty ku kanë ikur, por çfarë emigrimi? Çfarë se pa ku me ilustrimin. Rama ka nis turin e takimeve me diasporën në kuadër të rienergjizimit të Partisë Socialiste MM. Rienergjizimi i PS-së nuk njeh kufi ore, dal jashtë fare po. Dal jashtë kufi për Evropë. Rama po kërkon të energjizoj PS-n me njerëz që kanë ikur, kupton nga. Goxha logjika, më pëlqen, më pëlqen. Ata ikën nga Shqipëria, prandaj ikën, ky ulkon votën. Je, më mos u zitoni, një sekond. Për momentin po bëjmë vetëm takime për të parë si situata, dakor, si është terreni, të nuasim. Nxjerrin apo nuk nxjerrin dot votat, këtë do marrin vesh nga kjo preliminare. Stacioni i parë i Ramës ka qenë Athina si për herë, ku tashmë ndodhet aty për të shtruar tapetin e kuq dhe Blend Klosi, i cili ka shkuar para Ramës dhe u ka shpalosur programin e migrantëve. Gjë me programin, çfarë? Je si ndi dhe shikoni pak programin se është shumë interesant. Plaku me plasja. Blend Klosi, PS është forca e shumicës e cila sot kërkon të bëhet çdo ditë më shumë forca e kujt do. Si forca e kujt do? S'ket parti tjetër përveç këtyre, sa kuptimi, ëh? Por këta po synojnë të kemi vetëm një parti, mo, kuptoni apo jo? Jo, jo, si. Shtet me një parti, mo, plak. Madje dal nga dal do vlojnë ta kthejnë në parti monoteiste. Po, në fe, në fe do të. Po, më vjen kështu ide kaq të mira se si dihet. Një parti, një zot. Fix, fix, kështu që le të bëhemi të gjithë dëshmitar dhe mesias të ri që gjendet mes nesh. Por within us. Është e vërtetë që tani jemi në kohë të vështira, por një ditë ai do të sakrifikohet për ne dhe për mëkatet tona dhe vetëm atëherë do të jemi vërtet të lumtur. Aleluja, aleluja, aleluja vëlla. Po, deri atëherë do të vuajmë akoma domethënë, ëh, derisa taksiratë kemi çuna taksiratë. Na ka kapur. Por kalojmë tani lajme të tjera. Ndërkohë që thoni ju Mesia prap fenë e saj në diasporë, në vendin ton po aktivizohet fuqishëm celula të vjetra që nuk pranojnë rigjenerimin e PS-së. Celula, çfarë janë këta? Kush janë këta qafira? Bëhet fjala për Partinë e Lirisë. Ku me plase? Më 27 prill, mos ju ndaj, ora 10, hapet konventa kombëtare e Partisë së Lirisë. Ishi. Pas ka marrë seriozisht fare likja. Sa pritet të ndodhë në këtë event kaq madhështor? Gjëra fantastike pritet të ndodhin çuna. Ka dalë një pjesë e programit ku thuhet se konventa hapet me këngën Për ty a dhe. Këndon djali mentor Xhemalit. Djali, djali, një emër, emri është ky, çfarë? Po, vetëm djali e quajnë këtu, ka emër ky. Djali është emri, e ka emrin djali Xhemali. Faktikisht ata duhet të hapnin me atë të Trifon Xhagjikës, a dheu është lakuriq, po kjo është histori tjetër. Po, po flasim një tjetër. Çfarë thoni ju? Në mbyllje të programit tek rruga e Shpresës, ju ftojmë thon këta të Partisë së Lirisë të ndiqni këngën Moj Serbi morin ta prisha se më thon Sali Berisha. Jo, jo, seriozisht i kanë këto këta. Kanë në orgazm Sali sot domethënë. Po mirë, vetëm këto dy këngë kanë dalë nga programi.
programin, s'ka ndonjë gjë tjetër. Na thonë ndonjë politike apo për programin, jo këngët, jo pjesën artistike. Sa kurioz jeni, po për momentin ka dalë vetëm pjesa artistike çu. Ah, dakor. Por eventi do të jetë i madh. Me pak fjalë Likja do të japë një imazh force që kjo e ka kuptuar gjithë dhunja, dakor? Kaq e thjeshtë. Duket qartë. Po mirë, po tani ças po kupton ti këtu tash? Tani ajo që nuk kuptoi un ka të bëjë me sigurinë e konventit së Lirisë. Ndishti pak një video për të futur pak në kontekst të ju çuna. Shihe pak se. Urgjent bashkë gjeneralit organizimin ai ashtu. Duhet të jetë sakt. Sakt, sakt. Do të shtoj nga duart edhe të marrim qafë në njërin aty për zonë. Surreale fare, ha? Spionët e stafit. Dhe bashkëpunëtorët e përlindjes dhe të angjëllagasit. Në çdo moment të identifikohen. Dhe maskohen. Dhe përurët qëtësia. Siguri e lartë. Të qajtë goja. Po bram. Fort Likja oti profesor. Pas ka spion Likja alla, apo po bëhet paranojak. Në fakt më shumë si paranojë duket, po hajde. Dani ndoshta, po në Partinë e Lirisë, e cila ka vetëm 2 vjet që është krijuar, aktualisht gjenden 3 grupe spionash. 3 grupe armiqësore. Grupi i parë i spionave të Shikut, grupi i spionave të Spakut dhe grupi i spionëve të Rilindjes dhe Dëngjëlla Gaçit bash. Shumë paska. Pra PL-ja plak paska qen foles spionash. Po. Muam më kuriozon fakti si do t'i dallojnë njerë këta, ëh, si do t'i kapin. Ky miq i dha urdhrat, po si. Pikrisht këtu hyn në punë këngët valla. Kush nuk këndon këngën e Berishës është ose tradhtar ose spion. A di identifikon aty poshtë balkonit? Sa vell qenga. Ai që nuk di tekstin. Ai që nuk di tekstin normalisht do ekzekutohet. Jo. Do t'i varin prej gjuhës te rruga e shpresës aty. Po rruga e shpresës do t'i varin, po për çfarë thua tash? Po me ai grupe sa numërove ti, ata kanë ngelur, do të ngjeten një dorë nëse i varin. Po kujt i plasin? E kujt i plasin trave, po nëse varen. Liga ka strategji për pruhet e rean parti çuna. Pupen a futbak strategjinë asin e në mëngë që ka Ligja. Dalo se paska as. Në Partinë e Lirisë jo më gras skemagjie dhe mendjen tek taka dhe larta, por gras i burro. Çfarë po thotë? Gras i burra, për çfarë ka fjalën? Për transa plak, për transa. Çfarë po thua tani, mos ja fut kota. Çfarë pra gras i burra, çfarë janë sipas jush, pa transa ti, dakor? Po thotë tash jo po kjo. Dhe më që Allah ju se keni menduar, po këtu kuptohet që Ligja e ka mirë me Amerikën vëlla sepse po ndjek linjën e tyre. Kultur diversiteti vëlla. Woke Ligja po. Ka në mënyrë figurative për gra që janë të forta si burra, çfarë po thua tani? Aq më keq akoma. Gra të forta si burrat është edhe seksizëm për më tepër, dakor? Me pak fjalë humbi dhe gratë llavajtë iku. Mos. Ata që do të ngelen vetëm ata spionët të re. Po, ata spionë që din të këndojnë ama, që din të fshihen. E, po ta mendosh çika, as janë të gjithë spion këtu më, a? Në fund të fundit po. Po ndërkohë që mendojmë këtë e lëm publikun të kthehet më një herë me atë pjesën tonë interesante tjetrën. Ja ku fillojmë monitorimet dhe për sot, dashur miq, e lidhim menjëherë me MMN RTS dhe me emisionin si e ka mirë mëngjes Shqipëri, ha. Fillojmë mëngjesin me pasion këta. Mirë, jemi rikthyer në studio në këtë moment do ta mbyllim këtë program duke diskutuar një temë me tekst shumë amerikan, se si të heqim këto energjitë negative, ha? Këto energjitë negative që na vijnë herë pas here. Kemë diskutuar shumë. Ja se na vijnë dhe si të mbrohemi për të pasur një mendje të shëndosh në një trup të shëndosh. Trup obezi bie. Ashtu. Për të diskutuar mbi këtë çështje kemi të ftuar Blerim Hakaj, psikohipnotizues, që kemi në lidhje direkte në Skype. Mirëmëngjes. Psikohipnotizues, zanat tiri. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Kënaqësit ju kemi në program. Pyetja do të jetë direkte për ju, si të shmangim atë negative? Atë kë? Energjin besoj. Pikë pori, ta kapësh televizorin, e ta hudhësh nga kati i 17, ta hudhësh në deturina. Dhe pas taj e i që të energjia negative. Një dhe shpejt, po. Jo sa keq ngeli kërë, në kërë, si e ka... Hermali, pa e la pa punë, që të bëj shkreti? U prej shkreti. Ta edhim televizorin, do më të më. Jo, do të dashur miq, akoma, shikojmë edhe njerë se kemi tregimin e rudimën, s'pasaj vendosim, ta edhim televizorin nga kati 17 apo jo. Mirë se vini tek tregimi i ditës smart. Në fakt, unë isha me një ide komplet tjetër, një ide shumë artistike për tregimin e smartës, por duke kaluar në këtë vend, ku duhet të shkonim, çan do të Marta Terse. Ndërsa kthenim makinën, hasa në një dukuri që besoj ju e asni shpesh, ne asim shpesh, po. Po dukuria çfarë është? Ka pak puset edhe. Më doli përpara syve me gjithë egërsinë, agresivitetin edhe doja ta ndaja me ju. Si do të zgjidhem? Çka bëj bakë? Do e ke ngacmuar? Po jo, pse ngacmon këtë? Po ktheheshim në rrugë, diku këtu. Diku më tutje. Dakor. Me makinë. Në kohën që u kthyem, çan do ti? Ja bë me dorë kalo shoferit. Dhe i ndaloj makina. Mos marrveshje me makinë. Për ballë nesh, në njerë. Habi gjami. Nos. I pasha të varsën e trash në qafë. Ervi gizili. Sute kuqë. Dhe frazën... Vampirë.
Tipike. Çfarë tha? Gjashtë. E përsëriti disa herë. Është problemi. Herën e katërt unë i thash personit me cilin isha në makinë të lutem, mbyllet, të lutem, ikim, sepse xhami po hapej, po hapej. Sa xhami ishte ky? Ai gjatë pas ka qenë ky xhami. Xhami Titanikut. Kur i tha më fal, ai u qetësua. Kaq mjafton. Mbylli xhamin. Edhe iku. Ka qenë burzotria. Për të përplasur ti këtë tjetër. Jo, jo. Jo, jo. Me një tjetër. Për të vrarë një tjetër. Jo, pra çfarë po thua ti këtë gjëro? Pas një dyshim. Natën e kishe kaluar jo duke bërë sport, jo në palestër, ishte e dukshme. Zakonisht palestra bëhet mes të natës. Po se morën vesh se ishte muhabeti i aksidentit. Ndërsa dukej se na takonte neve të kalonim dhe dikujt të priste, ose mbase e kam gabimë. Ose mbase. Po gjithsesi dikush prej ne kishte gabim. Dikush. Ti ke pasur gabim palestra. Dikush që është kthyer kështu si skeç. Në fakt, çuna këtu ka shumë të drejtë Rudina. Ashtu ë. Janë bërë shumë agresiv njerëzit në valla, sidomos shoferët njerëj, kemi vrarë të merr komplet. Po agresiv janë shumë në fakt. Tani, meqenëse ju kemi lajme shumë të rëndësishme për të folur, po meqë më kujtoi Rudina këtë skenën, do të tregoj më parë se çfarë më ndodhi mua me makinën valla, një sekond. Po çana duhet dhe me këtë lajme. Dallë se serioze. Jam shumë i interesuar, dua të di çka ndodhur profesorit me makinën. Bukur, thank you, best, thank you so much for the support, man. Thank you. You are welcome. Ure janë bërë njerëzit kafsh më burr. Ashtu. Po nuk din as respekt, as hyjtari, as etika, as gjë. Jo, mirë, mos i përgjithso. Po mos i gjeni shtaka munisha në rrugë. Me makina, ishme 40 isha, isha nga dalë. Filloi historia. Kur fa futet njëri duke ecur mes rrugës. Frenova gosh, sigurisht, normalisht i kputa ai të sharse më doni. Normale është shkon një shar. Do zakoni po. Po mirë, mirë që ishte në mes rrugës, po më ktheu dhe fjalë më plaku. Ja, aty zdurohesh fare. O kafsh, o kafsh ku ky. Sha, ë. Iku ku i pari, dakor? Bëj të nisë mua kur futet tjetri. E pastaj tjetri, e fap tjetri. Çuna po them si ishte aty nuk mbajta më fare. Ora uan numërova listën e dasmës çka kishin. Po sigurisht në kafshë ato të tjera ata. Ora më kapi një angusmë nga brenda thashë të dilja nga makina të merja të levën që kam bagaj. Jo, se eksagjerove fare tash po ky. Ti beson njerin. A dhe profesor, hajde. Po me kafshë nuk kam mënyrë tjetër, po them sigurisht më mur. Më lan 3 orë te vizat e bardha të prisja. Ç'të bëja tjetër mur. Pas kanë qenë maskarenjë ato drejt te vizat e bardha. Se guxojnë të kalojnë te vizat e bardha kështu një herë. Nëse, nëse se nuk dua të ngarkohem energji negative, çuna se më kujtua ajo pompoziteti atë ditë. Pastaj lajme më të mira se kemi shumë lajme simpatike sot, dakor? Po çfarë lajme të mira? Shqyrje i pas kemi të mira një. Lase pupe Leka, Mete firmos marrveshjen 80 milion dollar financim nga Banka Botërore në mbështetje të turizmit. Prap turizmi ti Leka, ha? Prap Lek vetëm te turizmi, ha? Forca turizmi. Është objektivi i qeverisë së Blaks, kanë çfarë bëjnë këta? Mirë, mirë. Oja kaloi me Afrikës me turizmin Oska. Po. Dakor, po çka kam shumë Afrika se ne jemi, po gjithë. Aty aty jemi, po. Po mirë, po mirë do ishte të kalonim Afrikës edhe në ndonjë arsim ose në shëndetësi për shkak. Mos ngjeleshim brapa me këto tjera. Siga siga plak, ti marrim gjërat me radhë. Si fillim prioriteti ynë kombëtar është turizmi. E vërtet po. Pra prap kishin dalë këta turizmit para një dy ditësh, nëse nëse i pati ju në media, kërkoni ndihmën e universiteteve që të bënin pushim studentët, ti merrni për dolar. Kthehemi në lajm. Pra 80 milion dollar të tjera për tu hedhur në turizëm. Bravo. Dhe siç e shikoni, është lajm i mirë që shoqërohet me një por si për herë. Po, pas ka një por, sigurt ta diem. Ka gjithmonë por çuna sepse një fenomen i ri po vjet re në administratën tonë shtetënore. Çka ka ndodhur? Çfarë fenomeni është ky? Fute! Frik nga spak, zyrtarët hezitojnë të firmosin tenderat. Mos, qa pra, pëndodhë? Mos. Qa pëndodhë, qa do ndodhë, thuaj. Me shumë mundësia të 80 milion do të zënë myk në bankën botërore, qa ka kjo nga më spërdërimi. Po, se ka frik që të firmosin për të qërën për tenderat. Po, mirë, shiko, se nga një anë nuk kanë fakta që të firmosin, ose qa s'po të gjojmë më të ashtë, di gjithi një mi bashkë me të thatin nga të firmosin. Këto, me këto arestimet e fundit në fakt... Kanë qik frik të bëjnë korupcion në gjerë. Qa thoni, qa frikëm, jeni të rezimë? Qa? Të dashur zyrtar ku do që jeni, nuk ka asgjë për të pasur frikë. Qa? Do të ja profesor ju një lajmë të mirë tani, pupe, fut e lajmë në mirë direkt. Dash, nëzjerë raportin për Shqiprinë. Korrupsioni është i pranishëm në të gjithë degët dhe nivellet e qeverisjes, përfshirë përmes prokurimeve publike dhe partneriteteve publike private ose PPP të thonë ndryshe. Rini të qetë miq kudo që jeni, asgjë nuk ka ndryshuar, thjesht para se të firmosni aplikoni metodën Ahmetaj. Çfarë është kjo metodë? Çfarë po thotë ora? Lekët e burgut hiqim një anë që në fillim plak dhe pastaj vazhdo firmos pa të drejtë dorë fare. Është një mirë, ëh. Është një metodë mirë shumë. E ke të ardhmë sigurt kështu. Shif Benin. Mirë, mirë, po me çfarë Allahi, ndonjë lajm nga Beni. Kemë një profesor çfarë bëhet atë?
meta ju zhduke Të falja keni ju dhe sidomos unë se më ka fiksim ua. Rofshi, rofshi. Pak pa shef ka qen plak se ishte elmuar ande nga Anusreti, diare pa parë që kam. Sikur po bëj buka me myk, ë. Po, ne e ndrojmë temën e shpifut për zotin, hajde. Kemë ndonjë lajm më serioz apo? Ndrojmë temën, ndrojmë temën si të doni, se pashi u vilanosët pak. Ema, nuk ishte. Kemi vetëm lajme të mira për këtë pjesë. Çfarë thua? Ti hap që thon ju kanë marr disa vendime qeverie dhe ndër të cilat spikati vendimi për Ministrinë e Mbrojtjes. Po më fut pak peleshkën të lutem, ta ilustrojmë. Përshëndetje, sot në Këshillin e Ministrave kemi marrë një vendim, kemi miratuar projekt ligjin për pagesat e prapambetura të ish punojnësve të kombinatit mekanik të Poliçanit. Ky është një lajm i shumë pritur për dhjetra e dhjetra punonjës të këti kombinati. Vlera është 83 milion e diçka lek të reja, pa tjetër. Janë mbi 120 punonjës, ish punonjës, që përfitojnë pra pagimin e detyrime, kur themi detyrime, bëhet fjalë për pagat dhe sigurime shoqërorës. 83 milionë, ëh? Yes, indeed. 83 milionë diçka nga mbrapa për punëtorët e fabrikave të armëve. Më në fund të shkretit, po. Pra, kanë miratuar një projekt ligj që ju japi rrogat punëtorëve të shkretit që kishin 2 vjet pa i paguar. Ëh, po sa shpirt më dhënë dhe human janë këta njerëz na marrë, ëh? Po mirë, këta tash miçi që i kanë rroga me vite pa njerëzit pa rroga me vite, po tash e shesin sikur po ju bëjnë derë këtyre, çfarë është kjo? Po, deri tani pse nuk i kanë paguar? Këto ndërmarrje shtetërore janë apo jo? Si ka mundsi? Duhet të ndiqni kontekstin botëror më çuna, sepse deri tani nuk ishte luftë dhe nuk ishte kërkesë për armë. Interes do. Rrof lufta. Pra, për kontekst historik u desh Covidi që të rrisnin rrogat e mjekëve, u desh lufta për të paguar punëtorët e fabrikave të armëve që s'kan ku i gjejnë më akoma. Më pas tani. Dhe me që jemi në këtë trend, presim të çmenden të gjitha lopët në botë që të marrin ndonjë lekë edhe këta fshatarët tan këtu. Po pra, dikur ka dalë kjo lopë çmendur, inshallah kthehet prapë. Qëndron si logjikore, nuk e ke keq ti po. Beso kujdes me logjikën tim. Pore, pore. Nese, t'i gëzojmë rrogat punojës të Poliçanit dhe me që jemi të rrogat, vazhdojmë prap me lajme të mira. Quna? Punëtorët e Poliçanit janë njerëzit më të lumtur që i ka plasur lufta në këto momente. Prap lajme të mira, prak. Hajde, jepi. Pupe mirësoje gjithë dynjanë. Beliaj, Tirana, bashkia e parë që hapë zonë e lirë ekonomike në Kashar. Teda, që vëtë ajo dhe do të ofroj 5-7.000 vënde pune të mirë paguar. Bëka nami, ore, bolokin mahtë. Sa vine më mirë, sa vine më mirë. Po Teda, qa do të thot Teda? Nga titulli quna kuptojmë që bashkia e Tiranës është e para që po ndërton diçka të tillë. Dhe ka është mjafton që ti hapem i tajare është të tjerve që nuk kanë Teda fare. Këtarë se ishte dhe ajo pjesë që do hapen 7.000 vënde pune. Po, të mirë paguara që nuk janë pak. Këto do nësë jarosh qikë si do të hapen këto vënde pune. Edhe qarë është Teda në vetë vete, ose s'po marrë mjë shabë. Sa pytje fundamentale që keni ju më, ja të sjaroj profesori direkt. Teda do të quatë një zonë prej 35 kusur haktarësh, që shtetja ka marrë privatit dhe e ka vendosur në dispozicion të kompanive që do duan të operojnë aty të bëjmë biznes. Tani, doni të dini pse quajtë e lirë kjo zonë? Zonë ekonomike e lirë, në sjaroj që këmë Shqipë. Indin, sepse bizneset që do të kenë privilegjin të fute në zonën Teda, do të kenë disa lehtësia të vogla fiskale. Tani, do të them unë me radhë lehtësia fiskale. Po për informacion, këto lajmet që i kemi marrë nga i portali huaj, se këta tanët kishin vetëm lajmin me 7.000 vende pune. Pa detaje nga mbrapa. Ku i morën këto lehtësira? Hajde të përmend profesor disa lehtësira nga këto fiskale që qeveria do ta bëjë dhoro bizneseve të Tedës. Pa hënjë. Së pari, furnizimi me mallra shqiptar në zonën Teda është i përjashtuar nga norma e TVSH-s. Po. Pra, nëse bizneset e Tedës u hajnë mollë ose protokolle, shteti i kthen mbrapsht lekët e TVSH-s për mollë dhe protokolle. Po. E kuptuam. Doan më lirë këta, ha? Doan më lirë se ne. Doan më lirë se ne, dakor? Tjetër, mallrat e importuara janë të përjashtuara nga taksa doganore dhe normat e TVSH-s. Mallrat mund të transportohen nga një zonë Tedës në tjetrën pa detyrime doganore të TVSH-ja. Pra, këta mund t'i çojnë produktet që do prodhojnë nga një pikë Teda në Shqipëri në një pikë Teda, po të them në Serbi apo në Asjelltas pa doganë fare. Pa doganë fare, po. Yes. Shumë mirë. Po mirë, shteti nuk humb gjë këtu të paktën, as këtu. Këtu dalim me tona. Rëndsi, kjo ka rëndsi, që zëvazim gjë. Anyways, kalojmë te tjetra. Zhvilluesit përjashtojnë nga 50% të hatimit mbi fitimin për një periudhë 50 vjeçare. Tjetra. Parajs. Projekti zhvilluesi të shpërjashtuar nga tarifa e ndikimit dhe infrastrukturës ose siç i vjen ndryshe taksa e bashkisë. Mos se pas kanë përjashtuar. Iku dhe kjo. Tjetër, ndërtesat në zonën Teda janë të përjashtuara nga taksa e pasurisë të paluajtshme për një periudhë 50 vjeçare. Iku dhe një taksë tjetër po. Akoma prit, zhvilluesi dhe shfrytëzuesit e zonës janë të përjashtuar nga taksa për transferimin e pronës mbi pasurinë e paluajtshme, pra mund ja shesin. Kujt do duan? Sa që kanë xhapa fare edhe, ë? Prit. Pagat dhe kostot sociale janë të zbritshme me
150% për vit të parë. Dhe zbritja. 150%, se shëtë gjurë në e të shifrë. Tjetër, prit, kostot dhe shpenzimet e trajnimit dhe kërkimit, që do shfryën këta në shtrajnim e kërkim, dhe zhvillimi shkencor në zonën Teda, njën si shpenzimet të pranueshme për periudën tatimore me vlerë të dyfishtë. Dyfishtë, vërë. Për një periudhë 10 vjeçare. Unë u trasha. Nga fillimi aktivitet ekonomik që janë ata aty. Ore, vetëm këshu mo. Dedikos. I ka dhënë gjitha taksat, çfarë bën? Pra, shteti të lë të lirë që me një trajnim ti frysh sa të duash kostot e shpenzimeve, të cilat shteti i njeh dy fish dhe ti kthen me 150% nga rkesës fiskale. Ore, mirë tha Gerti, o parajsë fiskale që nga këtu. Po, pra, po, lëshoj orezit kapin një kapanon atje atje që nga për biznesë, gjithto lehtësi me shteti yn. Prandaj quhet zonë ekonomike e lirë, mova. Pra, po, po. Është e lirë për ata që bëjnë biznes. Po. Aq na mbetet ne si shteti janë 7000 vende pune, a më të mirë paguara. Po, bere qave sa hajde. Mirë, mirë, po mirë paguajnë nga taksat që do paguajmë. Ne, ai do t'i ulin këtyre i bie. Po, po këto taksat që do kthejmë mbrapsht mesia ku do t'i gjej apo nga buxheti i shtetit, po, nga t'i gjej. Ashtu. Nga profesionet e lira që po merr 30% para dhënie. Prandaj po na mjelni ai na griu komplet. Ska gjet burimin, po. Po mirë, po pse nuk e bën gjithë të ndër këtyre bizneseve shqiptare? Pse si ndihmojnë çifta? Po ora, çaj kushton ta bëj gjithë Shqipërinë Teda apo, ha? Ec aty. Ide brillante çura dakord jam. Ta quajmë Republika e Tedës këtë. Po, ja që pas kanë më shumë nevojë bizneset e huaja për mbështetje se ç'kemi ne. Jan keq, ha? Gjithsesi, në këtë me se letë të mave që është Shqipëria, unë kam vetëm një pyetje. Ure, a i treni elektrik, do kaloj nga te da gjabë, jo? Ka shumë mundësi që tjetë bërë për atë punë. Ju që nga dishtë nga shkruni, po kena një info, ju lutem. Ju lutem. E Radio Tirana transmete muzike balkanike mentre qa po shikon lartë? Dansatori muzeqari kon pjedi nudi dansa e futa koto tekstit dhe qa tema ajde mëndjate qa po këndonë? Vishë njërë që e pranove një që e futu koto po pse më kam turp të afus kote? Po më këndonë shpirti armiq dhe armike të dashura mirë se u këthyën të pjesën e lajmeve nga bota dhe që thoni ju shumë nga ju pjesin pse ne kemi një pjesë ja dedikojmë lajmeve edhe nga bota. Pse valë, pse valë. Pse këshura do qefi, më va. Kjo është asveja. Po pse janë fundë të fundit, apo ja flamur, si thua ti? Do e filloj këtë pjesë e nga plake. Mire ka, shumë mire ka. Filloj lajmet më shumë kohën, mire ka dhe jetë. E, më mirë, filloj, filloj, më, sa nervos, jeni më quna dhe këta dhe ju e qkeni më burë. Po flitet për luft në këtë negativitet që të një. Po pra, na duhet pozitivitet për luftën. Me luft do të anisësh, me cilën nga. Me atë që la përgjusë më javën e kaluar, ju e dinu jam konsekuent. Po, Irani me Izraelin, po, konflikti Iran-Izrael. Po, quna, po. As 24 orë nuk kaluan nga kundër sulmi i Iranit me dronë dhe ne t'ja plasi, plase pupe dhe ti. Qa plasi, ja? Izraeli surmon Iranin me raketë. Po, pra, po, sigur atë dini. Me prisni, po. Nuk i dëgjoj as Amerikanët i poshtrin. Nuk dëgjoj plak, as Amerikanët, as Europianët, por ja plasi me i kundër sulm. Po, po, tani pas një jave në qpik jemi me këta, profesor. Për momentin jemi në këtë pikë, plase tjetër pupe. Presidenti iranian nuk do të mbetet asgjë nga Izraeli nëse Irani sulmohet sërish. Qartë, qartë. Bravo, që kemi fije të perit të prapë me pak fjalë. Indeed, e gjithë bota çuna është shqetësuar për këtë situatë. Normalisht. Po, se ka kërcënuar me gishtë. Dhe gishtë do ta shkatrojë. Dhe dora rezeshë, mos i çaj gishtin te lej. Anyways. Por ai që është më shumë i shqetësuar për konfliktin në lindjen e mesme është ti. Kushëre. Kushëre. Zeluar. Zeluar çne, apo nga gjëshe bre vetë, rëndaj shi. Zelua Cura ka allin se vëmëndja po ikën prej ti dhe po përqendrojnë në linjën e mesme. Atë mafka dhe kështë. Shiko, Zelenski sulmon NATO-n dhe Amerikën, ka ndodhë kjerëm e kaluar, turp, tha, tërgoni ndigma në Izrael dhe jo në Ukrajin. Ja, shikon të jo, tha. Zelua do të kapi prajmi në t'i shokë. Ka ty e ka allin. Mëse e ka nënde pa malat të shkë. Indit. Dhe në fakt, sa të gjuan të qartë e fëmijës të tyre, dhoma e përfaqësuesve në Amerika aprovoj ligjin për i paket të ndigma. Kishin muaj që diskutoni për këtë, aprovoj. Aprovoj paketa e ndigmave ushtake 95 miliard dolar më plak për Ukrajinën, Izraelin dhe Tajvanin të tre bashkë. I pas kanë bledur gjitha bashkë. Një dorë të gjithë. 95 miliard dolar nga të cilat 60 miliard dolarë janë për Zelon. Dhe Zelon e privilegjuar, ja? Dhe shumë shpet javës tjetër, ligji kalon dhe në Senat dhe quna Zelua. Bërë, pasi kjo, për ashtë Zelua besoj se është duke fluturuar në këmë. Shumë dhe Zelua po fluturon Bideni, po fluturon, se aje kishe me merak të matë. Ure, në fakt, Bideni në fluturim është gjithmonë plak. A i gjithë kosë në e ma, e më tash, se gjuna është moshe e thyre dhe tjetër. Po pra, me atë moshe është. A i pën Pakistani Biden, per komplet, gjoj pak. And my uncle, they called him Ambrose, Brozy, they called him Bozy. My uncle Bozy was a hell of an athlete, they tell me when he was a kid. And he became an Army Air Corps before the Air Force came along. He flew those single engine planes as reconnaissance over war zones.
they got shot down in New Guinea. And they never found the body because there used to be a lot of cannibals for real in that part of New Guinea. Kanibal të Ginesi kanë ngrënë xhaxhajin më, o plaket, dëgjuat më. E kuptoni çfarë traume ka kaluar ky njeri? Tani imagjinoni pak lutfiun që ha flamuri nga krau. Sa lidhje ka mos eksagjero tani. Ore, po tash vërtet ja kanë ngrënë xhaxhajin apo e ka shpikur vetë historikë këtë ose se shumë e çuditshme ishte. Tani në fakt Pentagoni ka thënë se Biden gënjen. E kur e thot Pentagoni është tjetër gjë. Xhaxhajit nuk i është gjetur trupi, kjo nuk do të thotë që e kanë ngrënë kanibale tani nga Ginea. Po bravo. Mund ta kanë ngrënë peshit apo diçka. Vështirësit më të madhe e kanë pasur zëdhënësit e shtëpisë së bardhë, çunat të cilët për të mbrojtur kanë thënë se presidenti fjalët e fundit i tha për shakak. Për shakak, po. Po, zakonisht bëhet shaka me xhaxhallar me kanibale, kur ta han xhaxhajin, shaka e bukur. Mirë, po mirë, po jo dhe aq me shaka e kanë marrë nga krau tjetër qeveria e Gjinesë së Rrethlla. Të cilët i kanë ftuar ndjeshë mbarëdhënë me diplomatike me Amerikën. Çudi e madhe në fakt, po. Po mirë, është në botë kanë plasur luftra dhe për shumë më pak se kaq ato kjo. Imagjino do të quhen ngrënë xhaxhajit. Dakor, ofendimi është, ofendimi i madh është, dakor. Tani ndryshojmë temë dhe nga gallata të kalojmë në një temë të trishtë. Kemi një lajm që faktikisht është shumë i keq që na vjen nga bota. Nga bota urdhroni për ne. Për ne. Po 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 për ne, për ne. Çuditeni jo, për ne, sikur çka kemi ne. Se ishit mësuar me lajme të mira jo. Lajme poste në për Delvin. Lajm si punë këtyre dua them si potpuri. Të lutem bube. Hajde. Urdhroni, televizioni kroat. Shqipëria i ka të gjitha, është fenomen. Spektakël. Next, Daily Mail, më shumë se 120,000 britanik në Shqipërinë, mrekullueshme. Mrekullueshme. Ose mrekullueshme. Australian, Shqipëria një nga destinacionet europiane më të mira për pushime në 2024. Sa na e kanë bërë qefin. Hold on, my friend. CNN. Në CNN, Shqipëria një nga destinacionet më interesante. Po që janë super lajme, o çfarë? Shumë shumë mirë. Ashtu na shoj tuaj me mocuna. Por vjen një ditë dhe tani është më keq, është. Si na shojnë të tjerët. Right trash ndërkohë. Shqipëria vendi më i korruptuar në Evropë. Mafia shqiptare e strukturuar dhe nga më të rrezikshme. Mos e. Dhe italianët çfarë kështu. Po nga doli kjo tash? Po, çka kishin këta me ne? Tani ky që thot këtë është emision në kanalin shtetror italian Rai 3, quhetur për emision jonë për gjithë shqiptarët. Në emision flitej që nga marrëveshja e refugjatëve Rama Meloni, pra e famshmja, te kokat e mafisë shqiptare dhe deri te zyrtar italian të lidhur me mafinë shqiptare. Po, po. Pra me pak fjalë vëlla, këta na kishin hequr brekët në kuptim. Po, çfarë legjenda është? Janë maskarën këta. Po këta legjenda, po ne kishme dhe marrveshjen e miqësisë me këta alla, çfarë kanë bërë kështu alla? Çfarë kërkojnë këta? Çfarë duan këta tash, profesor? Ka të mendova dhe unë plak, po janë të paftyr komplet, por besprem, nuk e di si pordia. Dhe në fakt pardia ku ministri ynë doli përpara Muhamet Veliu të madhit dhe e tha se këto ishin gënjeshtra. Të lutem bube. Mësyr, sa serioz Muhamet Veliu e di, ha? Si sta Rama, si? Emision skandaloz. Janë gënjeshtra dhe gazetari i emisionit është paditur në gjykatë. Unë i besoj për vetë Rama. Atë keqën. Ndër të tjera, Rama tha se kanë hedhur bart mbi Shqipërinë tonë të bukur, pa, pra. Një krim i tmerrshëm ky. Tmerrshëm. Maskarenjo, maskarenj. Po, e bën gastilet na prishin turizmin para sezonit do, po. Këtë njëtin gjë bën edhe greku me këto anijet që shkarkon banjot nga deti jon. Konkurenca është. Po, pra. Në fakt, me thon të drejtën çuna, un pa gjëra pozitive brenda këtij misioni të Rai. Duke di si e pati ju. Ku mori peti këto gjëra pozitive? Po se jesh bëja për shembull. Ja, ja, një sekond. Që mafia jonë është shtrirë deri në Amerikën Latine, tregon se ne jemi kok më kok me italianët. Tashi mua më ky më duket përparim. Po shumë përparim i madh. Dikur na përdorin për lajme kemi qenë gjithmonë të dytë. Tani jemi kok kok gjithsoj. Krenari e madhe, kuçezi, kuçezi. Duhet të rimë kokën lart për këtë. Për shembull tjetër, fakti që emigrantët që do na sillin Italia, me shumë mundësi do të mbeten këtu sepse Italia do të paktën 3 vjet të bëj dokumentat të hyrjes tyre jetë. Po janë ta vështirë. Po, ky është lajm negativ, dakor? Negativ shumë. Por fakti që ne do të marrim 100 milion euro nga italianët për sigurinë e kampeve të refugjatëve, kjo është pozitive. E pra, po. Po, do hyn 100 milion euro, çfarë? Edhe këtu ke të drejtë, më thon drejt. Lekë që hyn është, po. Që të jemi të qartë me të gjithë që na ndjekin, thash është pozitiv, por jo detyrimisht leku hyn këtu. Pse? Po, pse ku do hyl, ku shkon leku? Bën vakim mos hyj thua ti, ha? Po, sepse nuk të lën të këshin në këtë botë të bësh prokopilla dhe rea kaninat të gjithë. Ja se pupe këtë të keqin, këtë qelbësirën. Begeti, dhe në 135 milion euro, biznesmeni Francesco Begeti kërkon sekuestrimin e parave që qeveria italiane i premtoj Shqipëris për emigrantët. Po kjo, e që maskaraj. Ja. Po kjo, kujtu, ne thamë se i arroj këtë lek kjo, pas ka pas atë. Nga doli prap kjo. Po, kujtua mo, kujtua i poshtin, mo, kujtua mo, se marrë veshë, si si arroj 100 milion euro kjo, ha? Tani për mungesë fondesh ruajtjen e kampeve të refugjatëve do ta bëjmë me satelitët Albania 1 dhe Albania 2. Shiqyr që i kemi, shiqyr që i kemi edhe ata po. Dakor, vazhdojnë ato anijet andaj akoma, vazhdojnë.
Ani të dashur miq, linjën e merr Nadiri. Vërtet. Po, është kthyer fuqishëm me live-et e tij, kishim kopa të djuar. Ne mezi po pres. Ja ku e ke? Më i mistershëm se kur është. Gati Nadir, u lidhëm. Shkrepe. Mirëmbrëma të gjithëve. Mirëmbrëma. Si jeni shqipe? A jeni mirë? Mirë, faleminderit. Vajti kopa u dëgjuar, pa falur. Po na ke lënë kështu thatë fare. Mori malli bën. Ëh. Po thuaj një vit që nuk bëjmë, ha? A që bie po? Sa janë? 9 muaj e ca, një vit po thuaj. Sa një kalama. Sa një shumë tani. Jemi më live. Jemi tani, kështu që. Tani u lidhëm. Për çfarë do flasim? Ëh, të bëjmë një sintezë të Shkodrës sepse nga sot fillojmë të bëjmë disa live, kështu që në fillim falenderojmë ata që dërgojnë yjet, në mes të emisionit falenderojmë ata që dërgojnë yjet, edhe në fund sërish falenderojmë ata që dërgojnë yjet. Për gjithë ju që nuk e dini, yjet janë me paratë, dashur miq. Edhe ata që kanë dërguar yje në të kaluarën, pra në videon e mëparshme, që kanë ankuar ato. Kjo do bëhet gjatë videove live që do bëjmë së bashku. Do del koha për gjëra të tjera. Po bra. Ka të bëj direkt me ju. Ëh, e kemi thënë edhe herë të tjera, po unë dua ta përsëris këtë, sepse sot është një takim, si thash, i pari takim dhe është vllazëror. Arjan, faleminderit. Faleminderit për ju, Arjan. Po, erdhën ju jetë. Vlla i parë. Respekt. U dërgua një ju. 1 euro fitoi. Po, fitoj. Është shumë e rëndësishme sepse ka të bëj me brezin e sotëm. Kush është? Është shumë e rëndësishme se si përdoret rrjeti sot. Ah, pra ne kemi një Qa kemi? Një material, ose si mund të themu, një diska kaq të rëndësishme në duar tona, që është telefoni. Aparat, dhe me anë të këti, ne mund të mësojmë çdo gjë. Me anë të këti, mund të bëhemi mund të shnërojemi në atë që ne dëshirojmë. Është e vërtetë? Mësojmë, besojmë, si. Ka njerëz që me anë të rrjeteve sociale janë bërë shkencëtarë. Është shumë e vërtetë. Jo, çfarë thua? Kohët e fundit ka ndodhur. Tani pas ka ndodhur. Njërin për shembull, unë e kam përballë shtëpisë. Një shkencëtar ku jetoj. Dhe ai ka 22 vjet që nuk del, sepse pse ua them? Po do parë njëherë mos ka vdekur. Shkencëtar ai kush e çan pas pikë. Sepse Ilir. Çfarë është ato? Ilir. Erdhi ylli tjetër. Lidi Liti, ëh? Faleminderit, faleminderit për yjet. Faleminderit. E kapi edhe një herë. Ndaj unë fëmijët e mi mundohem që ti mësoj që të lozin me këshilla për fëmijët. Kush na dërgoi yjet një sekond? Prapë me këto yje këo. Fëmijët, fëmijët. Ismet, faleminderit Ismet, faleminderit për yjet. Hajde. Ishin të fëmijët. Nuk dalin më. Pra mbyllen në dhomë dhe nuk dalin më. Dalin ose për të ngrënë ose ndonjëherë nuk kanë fare. Shtrihen në krevat, nuk duan të bisedojnë me askënd. Rrin ndonjëherë tërë ditën në video joki apo lozin. E pasi zgjidhet pa mirë. Po pra, edhe faleminderit, faleminderit Esmeralda. Çfarë prap? Përshëndetje, faleminderit për ju. Bare boz me to jetë. Më falni, e pasere duhet i falenderoj. Më falni, po. Një jetë për mbështetje. Dhe po thoshja. Çfarë po thoshja? Po thoshte për dëmet e rrjeteve sociale. Po, ndërkohë që vetëm live ring 4 orë. Miq dhe mikesha të armiku të popullit, dita e trishtë erdhi. Mos, mos, çfarë do të bëj kështu? Kështi kredis rreth, ha? Çfarë të bëjmë? Kemi folur gjatë e gjerë për këtë temë, por me sa duket Kongresi Amerikan nuk i merr parasysh fjalët e mia. Jo, që nga serioze. Po, jo vetëm Kongresi Amerikan, po. Çfarë ka ndodhur për çfarë ke fjalën? Do flasim çuna normalisht për TikTokun. Ne ma. Ja, po, po. Ça, e mbyllën o? Po bra, më mirë të mbyllin vetë, mos flasim më, u them. Shumë afër janë, po thuaj se e ka marr funda e punë, por po. Di, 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 po. Se ça do na thua që nuk e din tash për këtë punë e TikTokut. Tani do them të drejtë edhe unë çiksi jam i menderosur, ndiem në fakt i kemi thënë të gjitha për këtë çështje. Tani thjesht doja të veçoj një strategji të Kongresit Amerikan që e kam zbuluar unë vet. Po ke zbuluar vet, ha? Po luan me zjarrin. Spiuni fort je për zotin. Prej tani. Zbutjen e vendimeve diktatoriale me foljen gjysmë ndihmëse mund. Tani shikoni pak si nisi e gjithë kjo me selet që kemi si çatë që në mars. Ndiqe pak. Dhoma e përfaqësuesve mund të votoj një projekt ligj që mund të detyroj ByteDance, kompaninë mëm të TikTokut, ta shes platformën. Po shumë mund e pas kanë e vërtetësh, po. Mos e kanë kësuar që po mundohen këta të shkretët më. Po. Je si ditë ashtu është, plak, ashtu është. Mundohen të mbyllin çdo burim informacioni që nuk kontrollojnë dot. Ne pa. Ani, shikoni pak vazhdimin, përsëri në mas të Abazi.
Shiko, miratojt projekt ligji për mundësinë e ndalimit të TikTokut në SBA. Në mundësia pra. Po, edhe pas miratimit të ligjit, ë? Po, çfarë mundësie mund të ketë tjetër tash për këtë apo? Po, pra, që TikTokut haj presionin pra. Është mundësia shitjes pra, një sekond. Ora e kemi thënë që nëse kompania kineze e shet TikTokun, kongresi të rihiqet. Po, sa çfarë? A smart move. Mirë, po deri tani nuk ka asnjë shitje. Kështu që vim tani në lëvizjen e fundit të Kongresit Amerikan. Edhe një lëvizje të fundit, po. Edhe i tjetër. Le të vim edhe një herë. Kongresi votoi projekt ligjin TikTok mund të ndalohet në SBA. Edhe e kanë votuar edhe mund të ndalohet as i çash kjo mund ta para. Po, nuk është zbutje profesor, ëh, duket më shumë si presion i dëshpëruar këtu. Po, dëshpërim apo jo, fjala dhe informacioni lir do e pësoj në fund të ditës dhe gjithë kësaj nga gjithë kjo lojë pist, dakor? Tani, po e mbylli Amerikan ne si bashkëpunëmbajtës, do jemi direkt të dytë atëre. Jo, më jo, lart qoftë. Pastaj dalet njerëz se nuk ngeli informacion i lirë vetëm në TikTok ose çfarë. Po, TikToku hyn këtu vetëm budalliqe ka atë. Kur do të gjen burimin vetë profesor tash. Po. Plako, burim kaq të aksesueshëm nuk ka, dakor? Dhe për transparencë do bëjmë një vox pop direkt me publikun ton. Ure, ju, flamur, lutje një sekond. Ku e merrni informacionin ju? Ku i lexoni lajmet ju? Po ku i shikoni? Si të gjithë, te zëri popull. Jo, ekzisto ka akoma zëri popull. Jore, unë le zërë dënë. Nese. Po, jetë të dënëzorë në blot fare. Me zi po prisit jo, d'akord? E lënë TikTokun atëre me që unë dola ka ush dhe flasin për një temë që e kemi shumë për zemër. Mos e thuaj atë të përshë. Bo. Po që kemë, nuk është aqë me ndonë ju, që ke? Covid-i është garantuar. E ka fjalën për Covidin më kompleti. Iko se lë nuk duam të dim asgjë po. Ma lëre fare tash. Një sekond, shiko pak çuna, shiko. Do vëmë një bas bashk. Dakor. Burrash, dakor? Nëse nuk është interesante kjo që do them unë, nuk do të flas më kurrë për Covidin. Por nëse është, ju do të më jepni të dy rrokat e mujt. Po jo, çfarë? Nuk janë kushtet fare të barabarta me këtë. Le të themi mund të lëmë të këndosh një këngë më shumë, ë? Po mund ta bëjmë kështu. Dakor, jam dakor, e pranoj edhe këtë tolerancën tuaj dhe artin unë e vlerësoj më shumë se lekun, ju e dini. E dini me dini. Hive mirë Covid atëherë. Shikoni se çfarë po ndodh në Finland çuna. Çfarë po ndodh? Urdhë pak. Mika Vauhala hedh në gjyq qeverinë finlandeze për shkeljet e të drejtave të njeriu. Mirë ka bërë. Nuk u lejuat të hynte në kafene pasi nuk kishte Covid pras. Po bëhet fjalë për në kohën e Covidit atëherë. Pra thua për në kohën e Covidit, ka ishte? Hajde. Po tani shikoj, shumë të tjerë u përfshuan nga puna atëherë, kam më keq se mos ishte dot në kafe. Po pra, si ishte interesante, humbe basin o ti shok, iku, ka ishte, humbe këngën, iku këngën. Me çfarë të zgjuat të flamurin me këngën. Ato të lumtur gjëra. Qetësoni dhe ju e një sekondë, një sekondë, dale se nuk është ky lajmi kryesor. Dale, po jam dhe unë çik shumë me as si likja, dakor? Ky është vetëm fillimi. Që thoni ju, në gjyqin e hapur nga zotria, Mika Vauhala është hirë të dëshmoj Koresha Hana Noi Hine. Të gjithë me emra të lehtë. e cila është pjesë e grupit strategjik të ekspertëve të OBSH-s për imunizimin. Pa me pak fjalë punon për OBSH-n. Po pra, po çka ka thënë tash kjo, po mirë. Tani, kape pak të perën e kësaj. Të lutem u bë. Hana Noi Hynek e ka njoftuar qeverinë që pasaportat e vaksinës ishin të panevojshme sepse vaksina nuk e ndalonte shpërndarjen e virusit, por më injoruan. Pasan injoruar orë. Ta ndjej shqetësimin më i shpirt dhe më shumë injorojnë. Ta doktoresha hodhi poshtë. Që thoni ju? Doktoresha hodhi poshtë zyrtarisht në një sallë gjyqi edhe efektshmërinë e vaksinave edhe grim prasin. Po e vërtetë që shumë zyrtare, po tash i dihet kjo nuk është. Praps na thënë ndonjë gjë të re. Po pra. Kujdes, pla kujdes, nuk është çështja vetëm këtu, prit. Po nxiri kokën. Çështja është që bëhet fjalë për 2021-in. Po. Pra, ideja është e tillë. E dini shumë mirë që atëherë dhe prap na e futën grim prasin sa ka. Po normale që e dini. E dini shumë mirë dhe përsëri u lëshuan 2 a 3 miliard certifikata covidiane vetëm në Evropë. Po pra. Mirë, më shoh profesor, kjo çështje e Covidit është aq e madhe sa që nuk besoj se ka për të zgjidhur ndonjëherë atë. Po, thjesht do harrohet, kështu që na lër të lutem ta harrojmë se na e ke bërë, na e ke nxirrë me këtë. Ure ndoshta s'ka për të zgjidhur, por të paktën dikush ta kërkoj fali më o plak. Kush orë? E di kërko fali për gjerancën tan që ndarte poshtë. Bravo, këtu jam dakord me ty valla. Po ja po e shkruan faljen. Do vetë kohë persistencën. Edhe ju dhe miq, të gjithë ju që na ndiqni atë shtet kontinent, e dini vetë ju ato komentet e famshme. Lum. Hashtagun. Patjetër. Gani Meta. Njihuni me njeriun më të suksesshëm të ditëve të sotme. Biznesmen/intelektual/aktivist/ Supermarsi vetëm në Shqipëri, të cilit nuk i figuron emri në asnjë afer korruptive. Kjo edhe për faktin se e ndryshon emrin çdo muaj. Gani Meta filloi karrierën si një punëtor i thjesht krau në Selanik, por shumë shpejt mori drejtimin e kompanisë ku punonte. Pasi pronari ekzistues u nda nga jeta në mënyrë papritur pasaj, vetë shiko në mënyrë papritur. Dela pasi letër ku thuej se kompaninë ja linte amanet Met Metës. Me shkrimtore. Jashtë për e kërkues,
hera herës edhe mizor në ambientet e punës. Por njëkohësisht edhe i ëmbël, i qeshur dhe bujar para kamerave. Nuk ka frikë të tregoj fytyrën e tij për hipokriti. Po duhet guxim. Gani Met Meta, njeriu që ka lënë gjurmë në historinë shqiptare. I pari që shpiku formulën e firmave piramidale, po edhe i pari që humbi në to gjitha lekët e tij. Gjenio, gjenio. I angazhuar që nga 98-a me gjitha partitë politike, kuptoi që pasioni i tij vërtet ishte korrupsioni. Ja, më në fund, shumë vonë e kuptoi. Gani Met Meta. Përshëndetje zoti oligark. Po, përshëndetje ça oligarku thua? Ku ti thua oligarti? Po ça jem fal. As më ofendo mua me tema komunist, e. Jo, komunist jo. Un jam popull zotri. Ashtu. Nuk kam asgjë më shumë se ai fshatar i thjesht. Po, po, fiksi fshatar i thjesht je. Po, vetë se keca kështu je një ortak me atë parinë atë ndaj lart. Po, ke ja 30 biznese nga mbrapa, fiks fshatar. Asgjë nuk ke, asgjë nuk ke. Asgjë s'kam. Po, po. Hiq ato 30-40 milionë që kam në Zvicër, ato euro. Thell në shtëpi mbetem një fshatar i thjesht. Po, kjo garo. Popull. Bravo. Nga populli dali për popullin punojmë. Foshte një lider i madh. Kush ishte ky lider? Mehmet Sheu. Do heroi i kombëtar Mehmet Sheu. Që ofendoi nga komunizmi. Po, kujdes mos në rrugën e Mehmet Sheut ti, atë bëj po. Ore, o zoti Mehmet, me që e krahasove veten me këta fshatarë të thjeshtë. Ke dëgjuar çfarë bëhet nga buqësia? E kam dëgjuar. Shumë mirë jemi, buqësia përparon. Po jo, çapo përparon fermerët kanë dalë po protestojnë nëpër rrugë, çapo. Po dalin dot me ata. Po i hedhin prodhimet e rrugëve, po i hedhin prodhimet rrugëve, se thash prodhimet. Ky është një tregues i qartë i bollëkut. I hedhin se ka bollëk çuna. Shqipëria po lulëzon. Po si po lulëzon, çapo fetash po. Po i hedhin shumë proteste se nuk ua blen njerë garën çmimi, çapo thua. Po pra është ai rasti i qumshit që po e derdhin rrugëve. E ke dëgjuar? Në rastin e qumshit mirë bëj. Si ishte për mua, unë do e kisha zhdukur fare nga qarkullimi qumshti. Pse? Po më jep një thartir në stomak, më çuna, nuk e di se çfarë të them. Po vjen për të vjedhur. Nuk e toleron, po nuk e. Por ama, jam dakord me ju që derdhja e qumshit në të tilla raste është gabim. Po tash, na trëm me buritë. Unë mendoj që shteti duhet të sekuestrojë qumshtin e fermerëve. Ta mbyllin në cisterna dhe ta mbajë aty derisa të vijë koha për ta përdorur. Çfarë? Ku i diet? Pas 40 apo 50 viteve kur të plasin në një krizë qumshti, ti e ke gati qumshin tënd. Jo, është vizionar. Po, mbas e të ka shpëtuar që qumshi edhe prishet, ëh, nuk po pra nuk mban na gjatë. Nuk e di këtë gjë po. Po nuk priset më nëse përdor mënyrën e konservimit që kemi shpikur ne të korporatës Met Meta. Shpikje prapa. Po pra, si është kjo më fal? Që ti zjasim jetë gjatësinë për zjem qumshi me lëndë radioaktive. Ja dy pika. Po edhe pas 350 viteve e kemi të freskët sikur ka dalë direkt nga Cisa Lopës. Super gjetje, super gjetje. Goja lëng, rrofshë, faleminderit. Ju për shembull, e keni vënë re që importi fruta dhe perimeve sa vje dhe rritet? Po, ne 70% të frutave nga jashtë i marim tani. Po pra, po lulëzon importi dhe se të thoshe. Po shumë i bëjmë. Po jo, jo. Këto perime tona prishen brenda ditës, janë këtë fare, vla. Alo, vla, qa. Ato janë të mira, ato që prishen. Biles thonë që kur prishen shpejt, tregojnë që janë bio. Ama pjesën atë qatë. Bio, fjallën bio, ju. Kujdes me fjallën dhe shumë. Palarda, po kujti plasis është bio. Kur të prishet pjeshka, e, pa vajtura ka marrë shpi, të prishet. Po, mirë, mos bërtit, mos bërtit. Po, lamë tani, ka lezet pjeshka importit quna. E mba një vit në shtëpi, që ndronë si zoj, nuk ndryshon milimetri. Me kalimin e kos, afekcionohesh, të bësi njëri shpis. Po, qa më thua, të vjen gjuna të hasht, do të thua. Kryon raport, morla. Fantastike, o si ishte ajo. E, deshlash gruën. Ja. Për një pjeshkë. Ça po thua? Po mirë tash ti po thua që frutat e importit edhe pse janë bio janë të mira, a? Po mirë, ti s'të plas fare për këto frutat tona domethënë. Po çitomorla. Vetëm për të ngrënë janë. Kurse frutat e importit kanë funksione të ndryshme. I përdor edhe për transport për shembull. Si, i jepën pjeshkë sipër. Si për transport. E mo tani tash ato që vijnë jashtë, ato që vijnë nga jashtë. Me e po tani ato që vinë nga jashtë me kondicioner. Bashkë me frutat për shembull, të futesh në një produkt tjetër. Ah, shi. Pse të shkoj rruga dëm? Motoja ime është një rrugë dy punë. Po, kontrabande kishe fjalën, për këtë kishe fjalën. Po, dalë çfarë produkti po thot një. Po lemo se nuk është nevojë të dini detaje. Po ju them vetëm ngjyrën. Është e bardhë. Që nga çarçaf, çarçaf. Ju bëni akoma propagandë për prodhimin vendas. Jeni shumë mbrapa. Shumë mbrapa. Po fermerët tanë që dalin me humbje këtej si
bëhet apo? Po pse më pak punë kam unë? Këtë po më del shpirti duke punuar për popullin, tani u dashka të ndihmoj unë fermerët. Po punë fare ti ora. Po mira, shikoj, minimumi të paktën bëjini stop importit kur ka fruta dhe perime vendi edhe të paktën të shiten këto te. Po bliuani fermerët tan se gjuna. Po ça thua, o ingrat, o ingrat. Ça ke qetçou? Të ri unë gjithë ky burr, të shkoj der më der. Të mbledhun prodhimet e këtyre fshatarëve. 50 kg këtej, 100 kg këtej. Edhe të riu si dëshmitar Jahovaj, avanti valla. Ça lidhje ka se nuk. Po pse më la un kur i marr direkt 40 tona greku. Dor direkt. Ti sjell ai zotrim me një telefonat, të disinfektuara, të radioaktivizuara. Po, sidomos të radioaktivizuara. Po pra edhe pastaj detyrohen jetin në rrugë këta tanët. Jo, kujdes, kujdes. Jo, një sekond, një sekond. Me hedhjen poshtë ushqimeve nuk jam dakord asun. Do ishte mirë që në vend ti hidhi poshtë, ti çoni për ata që kishin nevojë, a kupton? Po pra, kjo është gjëja më me mend që ke thënë deri tani, të ndihmojmë ata që kanë nevojë. Faleminderit, faleminderit. Ne këtu në korporatën tonë e praktikojmë prej vitesh këtë gjë. Gjërat që teprojmë ja dërgojmë njerëzve në nevojë. Ah, bravo Samir. Po shpresojmë mos jetë ai qumshi i radioaktivizuar. Jo, jo, jo. Jo, unë kam fjalën për ato ushqime që mbeten kur shtrojë unë ato drekat ose darkat për miq, ta kupton? Kocka po duan për pleta mbi durinë atë ke fjalën. Je në rregull. Ama juve asgjë s'ju pëlqen juve. Pa ikën ata po në fund të fundi për popullin punojmë. Tregoni ju pak të ndjeshëm në këtë vend, olla. Ma bëni moral ju. Ba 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 ba. Ditë e keqe sot ta mbyllim zonën. Po iko, po iko se ika fare, iki. Ika një drekë. Ik, do vish ti? Seç dua një dulule. Seç do. Ti gjeja unë lart e poshtë. Po çura por po që të bëj tekst me atë melodi ti e preferuar, por mund të përpiqesh ti bësh këto gjëra jashtë emisionit, lutem shumë. Nëse këtë këngë që thoni ju që e kisha në mendin tim dhe në shpirtin tim, ja dedikoj gjithë koteleve dhe maceve kudo që ndodhe. Ça lidhje ka? Nga çove të më kafshë. Mbylli me njerëzit tash, filloi me kafshët me përshëndetje ore. Beso seriozisht, po kotelet e maceve plaktë, disa views sjellin? Ashtu ë. Janë më të klikuar në internet, TikTok e gjithandej. Po, çan to lëvizje të shpërvuara tash. Po, do kishin bërë mirë, kishin marrë ndonjë maçok në vendin tënd, kush e di. Do kishin kaluar mbi 10000 views. Ora po provoj një kështu me lajme interesante, ndoshta marrim klikime edhe me lajme. Ose bësi mace, mund të ishte edhe kjo. Beso, ky është problemi im plak, që unë sjell vetëm lajme interesante. Jo, jo. Ja, shikoni pak lajmin e radhës, të lutem bube. U arrestuan pak pas protestës para bashkisë. Gjykata ka liruar 4 protestuesit dhe ja kushti që vendosën togat e zezka. Këta protestuesit e këta. Çka interesante këto apo që i liruan? Po, apo kushti besoj, ëh. Tani, lajmi është pjesa pozitive, tani lirimi këtyre është pjesa pozitive e lajmit thoni, dakor? Kurse pjesa interesante është pikërisht kushti që përmendet në titull. Çka kushti? Dëgjoni dhe çuditeni pak se çka kanë kërkuar togat e zezka. Mësohet se togat e zezka caktuan masë detyrim paraqitje për 4 protestuesit, për 4 fakirat. Po ashtu gjykata u ka ndaluar atyre dhe pjesëmarrjen në protesta pasi kanë dalë. Ja, mos marrin më pjesë, ëh. I kanë ndaluar apo? Po, nuk pretendojnë dot për asgjë këto tani. Per. Sa do të shtypësh? Po pra ashtu i bie. Tani ne po ju lirojmë ju, ama qepe gojën vlla dhe mos dili më kur të ngrini zërin për atë që mendoni se është e drejtë apo jo. Mos u shofare. Që nga ky ligj i stadiumeve, po se ndesh. Po pra, nuk ndesh stadiumi ajo. Po dalo, është e ligjshme kjo, se shumë e dyshim duket o profesor. Po tani duhet pyetur ndonjë jurist për këtë punë, se unë s'marr vesh. Po gjithsesi, nga ana logjike do ishte çike pranueshme tu ndaloj protesta në mënyrë të dhunshme, dakor? Jo e drejta për të protestuar o plak njerëz, dakor? Mos u bëj dhunshë, po. Pra mund të jetë ndonjë nen aty që s'e ke lexuar mirë as ti për ne. Ose i bie ti ke shkelur të drejta njerëzore kështu tash, se s'ka. Më mirë ti mbanin brenda të shkretës, aty lini për jashtë. Kur të dilin ti ishin të lirë vërtet pastaj. Jo, flisni për veten jolla kur ju arrestojnë juve, pastaj gjykoni këtë gjë. Hajde, hajde. E pa mirë tash çe do të jesh i lirë me gojë të qepur o profesor. Bravo, bravo. Sa thoni mos se doni ju apo do populli plak? Po populli apo ky? Ja më direkt të pyesi popullin tani, një sekond. Një sekond. Një sekond. Lufti flamur, më dioni pak. Tani. Zive njëre. Por nga dy. Një sekond. Më mirë në burg apo i lirë dhe të kesh të drejtën të protestosh? Po, me i lirë dhe mos protestosh deshë të thosh, ha? E, mos protesto pa, po kuptoj logjikën, pa. Ikën me gjithë protestat. Nuk kthehen në burg më unë. A Lutfiu e pas ka kaluar njërë të... Pas ka qenë njërë në universitet, Lutfiu. Kike, zezë, duhet thënë gjithashtu që lajmi është shumë i cunguar, quna, për kontekstin tonë. Me prasë. Vetëm kaq detaj e jep, dakor? Do me thënë që gjykata i kandaluar të protestojnë. Kaq. Dhe kaq.
Tani siç ndodh shpesh në median ton, gazetarët në këtë vend vllar nuk e kanë parë të arsyeshme të investigojnë këtë rast. Ne pra se duhet të ketë ndonjë gjë tjetër. Ne ai gjëra sa ka shkretur gazetarët. U mbytën mo çar nga veshët. U shpresoj shumë të jetë mungesë të dhënash në lajm, sepse nëse është vërtet kështu si thuhet, u nesër vllar bëj gati valizhet dhe zhduken nga ky vend sa zhytkuat. Po provoj që sot o burr çari, ti provoj një herë. Dallë se kemi emisionin, nuk e ket në mes të sezonit, o çfarë thua ti po kjo? Po, na, mbarojmë edhe këtë episod. Po thjesht provokova, po dia që do thonë ti unë jam i pazëvendësueshëm apo plakut, se dua ta vazhdoj. Nuk e tha njëri ku e dëgjove. Po si i kthen gjërat nga vetja direkt njëri. Po, kjo është vetëm ajo gjë që ja vlen të përgëzosh ti. E ndjeni këtë për mua, dakor? Nejse, ti lëm lajmet e trishta dhe të kalojmë në lajme zbulimesh të mëdha çuna. Shumë vlajshmëri lajme sot ora. Po, gjithë ngjyrat e kia. Ju thash më që janë plot surpriza apo jo? Ë? Jepi. Plasë pupë. Tani një sekondë, shikoni këtë çuna juve. Me shikojmë. Në titull të lajmit thotë që në Kroaci është zbuluar një helmet 2500 vjeçare. Po sa të shkoka e helmeta njerëz, ke fiksa dy të koka. Nëse, të cilën e përdorte një ushtar grek. Grek. Ajo helmet aty. Po duket si ushtar si helmet i lirë në fakt. Po sepse është i lirë, më plak është i lirë. I lirë që ka, gjaj. Domethënë, një sekond tani, se domethënë me shumë mundësi është i lirë, dakor? Duket me sy të lirë është njësoj si një helmet i lirë. Po më të lutem, shikoj pa këto janë helmetat i lirë për ilustrim. Gjante, po e vërtetë. Si do një çik siguri, ëh, kanë analiza gjëra. E pra, s'mund ta thua ashtu direkt si. Ore është identike. Gjithsesi, po të lexosh artikullin, në brëndësi janë treguar më zemërgjer për ne dhe quajnë helmetën greko ilire. Dakor? Po. Kë e kanë pasi ilir në fillim, pastaj e ka bler greku. Po bravo, prapë fjalë kishim vënë greke në fillim, pastaj ilire, pra pastaj neve. Tani unë dua të di ku është Akademia e Shkencave në këto raste valla. Ku është Ministria e Kulturës në këto raste? Ku është ajo Mira Zika? Ministrinë ndaj nga Kino Studio ai ke po ashtu. E më rëndika, ndeshë, ure e kam sirozis, po si gjerisht e kam. Duket si gje e vogël kjo, po greku vlla po bën kërdin ndërkohë me këto artefaktet që gjenden lart e poshtë. Dhe kujdes, nuk po them që është helmet shqiptare, dakor, se unë nuk jam as historian, as arkeolog, as gjë, dakor? Po them që duket fiksi helmet i lirë. Nga pamja po flasim, po. Dakor, dhe Iliria nuk ishte vetëm në Shqipëri, për të qenë më të kontekstualizuar. Por unë kërkoj drejtësi për Shqipërinë dhe në titull të shkruhet që e përdorte një ushtar i lirë, jo një ushtar grek. Kaq duhet diun, dakor? Hero. Bjeri, po. Pastaj u kam përshtypjen që këta të jashtë aq dinë, aq bëjnë plak, vetëm greqin kanë parë për filma, sa para për filma. Nuk e dini ose në fakt unë çuditem ky Sazanguri si nuk është hedhur ose s'ka reaguar. Sazani reagon kur bëhet fjalë për 8000 vjet e lartë o ti. Ka tjetër ekspertizë. Përveç Sazanit valla unë mendoj se duhet të reagojë diaspora mbi të gjitha. Diaspora çfarë lidhje ka apo? Ku Elmeta ku diaspora çfarë lidhje ka? Do të thonë nuk ka lidhje me Elmetën, por ka lidhje me një lajm të radhës që u kam kok. Shikoj. Është lidh si madh, gjeni. Po për plasë, shikoni pak çuat se çfarë ndodh për diasporë. Shqiptarët e diasporës marshojnë para konsullatës në Munich, kërkojnë të votojnë. U, shi. Po mirë, le të dalin të protestojnë para kryeministrisë po ashtu. Sa veta janë aty mbrapa? Sipas lajmit, shqiptarët e diasporës kërkojnë që të kenë mundësi të votojnë nga vendet ku jetojnë në zgjedhjet që do të zhvillohen në 2025, nëse do të zhvillohen. Po sipas duken aty apo? Po pra, më shumë kanë kartela, kartona në dorë sesa tash e kanë kërkuar gjithë shqiptarët e diasporës të votojnë, si është më pak. Po sigurisht jo më plak, jo. Kta ishin vetëm një pjesë, dakor? Kaq. Çike dyshim ta e pjesa. Po kanë falur për gjithë të tjerët këta, ai sa janë, apo mirë. Duan të tjerë të votojnë, shumë. Por un po të isha shqiptar për shkakun e diaspor, nuk është se do doja shumë të votoja. Po, ja besi është negativist shumë nuk do. Po faktikisht edhe unë këtë mendim jam, e kam sigurisht. Madje më duket pak e pa kuptim ti jetosh në një vend tjetër dhe të votosh në një vend tjetër. Po, sipas njerëzve tash. Tani do na kryqëzojnë për këtë punë re, po. Mendimi im. E tham që tham. Kështu që mendoj se kjo është i dëshire i pakicë vetëm, dakor, ose më sakt, një lloj politike e nxitur nga brenda Shqipërisë, dakor, këta qelbësira tan që nxisin këta. Sepse për mendimin tim valla shqiptarët e diasporës tjetër gjë duan. Po, çfarë duan? Çfarë duan? Duan të hanë, të pinë. Natën e mirë, faleminderit. Jo vetëm ata diasporës, po këtë gjë duan të gjitha. Ky është problem global ky.